أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون صدق الله العظيم Lëzër të dashur, hamdi, falenderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoqpra, Allahu Dhul Gjelal. Salavatet tona, selamet tona të përzemërta i akushtojmë edukatorit ton suprem pra Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Përshëndesim familjen e tij të sinqertë, të shokët e tij besnik, paqja dhe mëshira Allahut qof mbi të gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Gjithashtu ju përshëndesim juve me përshëndetjen e paqes, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Selam, pra assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja vlezër të dashur që i vjen momenti që çdo fillim ka dhe mbarim. Edhe kjo botë gjithësia ka fillimin dhe ka mbarimin. Edhe ne kemi patur fillimin, do ta kemi mbarimin. I pa fillim dhe pa mbarim, kidem beka. Kidem do të thot pa fillim, beka pa mbarim, është vetëm një. Ajo është Allahu Dhul Gjelal. Andaj, ne sot e përcjellim ma këtë muaj të bekuar, duke ja kushtu disa fjalë ati ku mbetëm dje, i tham disa fjalë rreth përfundimit të jetës së kësaj bote, kur përfundon jeta e kësaj bote nga faza, pra jemi në fazën e dytë, pastaj vjen faza e tretë, ajo është mbrendia e tokës, apo si që ka emnin jeta e berzahut, apo jeta e varezave, dhe ajo është një jetë në vete që na nuk e kemi pa, nuk e dim si që është. Vetëm i besojmë asaj që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në ka spjegu dhe ka thonë, el kabru imma raudatum min riadil gjenne, au hufratun min hufarin niran, varri është o një bafqe gjenneti, ose një grobë gjehnemi. Pra gjithë muslimanve dhe neve, Allahu të na bëj varrin ton një bafqe prej bafqeve të gjenneti. Ajetin që prezentova para jush, Allahu Dhul Gjelal, spjegon rastin kur ne do të përfundojmë edhe fazën e tretë, kur do të mbaroj për neve dhe faza e tretë, pra qëndrimi në varezën, se dhe ajo ka fillim dhe ka mbarim. Fillimi është me hyrjen e njeriut në varë, mbarimi është me fryrjen e Israfilit alayhi salam, që ai do t'i fry surit dhe do të ringjallemi dhe përsëri do dalim nga barku i tokës dhe në ditën në vendin e mahsherit. Andaj Allahu Dhul Gjelal thot, wa idha nufiha fi suri, kur do t'i frihet surit, me hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e dim se surit i frin me leku i caktuar, me leku i porositur nga Allahu Dhul Gjelal, pra me leku Israfil. Na kemi fol disa herë dhe besoj që e dini se katër melekët e zgjedhur më të mëdhet janë Gjibraili alaihi salam, i cili ka patur detyrën komunikimin, zbritjen e shpalljes prej Allahu Dhul Gjelal deri tek pejgamberët. Pastaj vjen Mikaili. Mikaili është i autorizuar
për tërmetet, tsunamit, këto gjëra që i bohen, katastrofat natyrore, është i autorizuar meleku Mikail. Pastaj vjen Israfili. Israfili ka vetëm një detyrë. Prej kure ka kriju Allahu Dhul Gjelal, ja ka dhonë burin. Ne kur flasim për melekun Israfil, duhet ta dim, ta kuptojmë se është një melek gigant. E kur flasim për surin, mund ta imaginojmë në një buri, po nuk mund t'ja qëllojmë se që është ajo. Pra, Israfili ka obligim dhe detyren e fryerjes së surit me urdhën të Allahu Dhul Gjelal. Dhe i katërti melek është pra melekul mauti, melakja e autorizuar që ajo udhëheqë nxjerrjen e shpirtit të çdo njeriu. Pra, jemi te Israfili. Para mendo çfarë melek është ai dhe çfarë suri, çfarë burie është ai, ajo buri që kur do t'i frin Israfili surit, Allahu Dhul Gjelal thot fe fezi'a men fis semawati wa men fil ard. Do trishtohet çka ka gjallëse në tokë dhe në qiell. Do trishtohen. Pra, sipërfaqja e tokës ne dim, toka nuk është e rrafsh. Është rrumbullakt. I gjithë globi, i gjithë rruzulli toksor, edhe atje ndër ne, të gjithë do ta ndëgjojnë zonin e trishtueshëm të surit, të gjithë. Jo vetëm banorët e tokës, po edhe peshqit në thellësi të detit, me lekt që gjinden në katet e qillit, fe fezia men fis semawati wa men fil ardi. Allahu Dhul Gjelal thot ka të trishtohen ata që janë në qiej, edhe ata që janë në tokë, dhe ata që janë në det, të gjithë kanë të trishtohen. Në ajetin tjetër thot fesaika men fis semawati wa men fil ard, dhe do të vdesin çka ka në tokë dhe në qiell. Do të vdesin të gjithë nga kjo trishtim, por fatmirësisht që këtë nuk do të arrijnë besimtarët, pra muslimanët. Muslimanët do të përfundojnë më herët, do të çon Allahu Dhul Gjelal një aron të këndshme në rruzullin toksor, kudo që ka një musliman dhe një muslimane, duke nuhatur atë aromën e këndshme, edhe që aty do të përfundojnë, pra do të vdesin. Kush do të mbesin? Do të mbesin jo besimtarët, zullumqarët, kriminelet, ata do të përjetojnë këtë trishtim, këtë frikë të madhe, dhe do të vdesin. U kri, nuk do të ndëgjohet dhe nuk do të ketë më gjallës në sipërfaqen e tokës. Të gjithve melekul mauti do t'ja merë shpirtin. Melekul mauti, pra, ne i them Azraili. Kush do të mbese? Allahu Dhul Gjelal dhe vet melekul mauti. Allahu Dhul Gjelal do t'i thot melekul mautit, kush ka mbet? A ka dikush që merë frim? Kur themi që merë frim, pra që është i gjallë. A ka dikush? Jo, ja Rabbi, i gjalli i përherëshëm jeti dhe robi i të fukara, melekul mauti. Allahu Dhul Gjelal dhe thot, pra, ti ke obligim edhe vetë vetës t'ja marri shpirti. Dhe melekul mauti do të nxirë shpirtin e vetë, vetë vetiu, dhe do të thot, ah, nuk e kam ditë se kaq e vështirë është dalje e shpirtit. Kur ta shion vetë, atëherë do ta kuptonë. Edhe melekul mauti do të përfundon. Allahu Dhul Gjelal do thot limen il mulkul jaum. E ku është kjo pasuri i sot? E ku është kjo dynjo? Sa njerëz janë hidhru vlla me vlla. Sa njerëz janë hidhru me kojshi. Sa njerëz janë hidhru me dosla. E sa njerëz bile dhe janë vra. Për këtë dynjo fani, e ku na është tash? Kujt i mbeti? Ati që vrau apo ati që u vra? Nuk i mbeti as ati të vramit, as nuk i mbeti ati që vra. Nuk i mbeti. Shkun të gjithë. Allahu Dhul Gjelal vetë dhe të përgjigjet, lillahi l-wahid il-kahar. Pra, kjo është pranë e Allahu Dhul Gjelal, nga se tjerët krejt kanë kalu dhe kanë hinë në mbrendinë e tokës.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot do të vazhdojnë në këtë formë heshtje 40. Sahabët thonë nga trishtimi që ishim të e përcjell pejgamberin, çka tregon, askujt nuk i shkoi mendja të thotë çfarë janë ato 40 ja Rasulullah, ja. Nuk pa të mend ta pyesëm pejgamberin. Të trishtuar e ndëgjonim, tha do të vazhdoj kështu 40. Es pas 40-ve brenda këtine 40-ve disa komentatorë mendojnë se kjo është 40 vjet. Pra 40 vite të dynjos, jo tahireti, të dynjos do të jese kjo heshtje totale. As një frimarje nuk ekziston. Allahu Dhul Gjallal do të që një shi, por ai shi nuk do të jetë si kur shiu që bjen sot tash, që bin bimat bereqetet, do të jetë një shi nga një lloj tjetër, që prej ati shiu do të vaditen varezat dhe do të ujinten eshtrat, nuk është shi kështu, shi tjetër që do të vaditen eshtrat, do të ujiten eshtrat në mbrendin e varëve dhe Allahu Dhul Gjallal do t'ju jep urdhër që të kthehet shpirti në trupin e vetë. Si cili shpirt do t'i kthehet trupit vetë. Si cili trup ashtë kthyer në gjendjen e parë kur ka hi në varë. Që ashtu do të kthehet. Përsëri fute shpirti në trup edhe qelet toka për të hi në varë e kemi qel ne dhe ne e kanë qel neve. Dhe do të na e qelin vendin për të hinë në tokë. Për të dalë, mo nuk ka nevoj me shku dikush me ta qelë, me dalë, jo. Allahu Dhul Gjelal do t'jep urdhër tokës dhe do të qilën varezat dhe do të ngrihemi. I pari që do të ngrihet nga varezat është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka thonë sallallahu alaihi wasallam. Awwalu men yub'athu ana. I pari që do të ringjallet, ka thonë jam unë. Subhanallah. Pastaj do të rinxhallemi të gjithë. Kësaj ne i besojmë sikur e shohim me sytë e ballit. Tash veç sikur e shohim se jemi të dalë nga varrezat. Bindja jon, akidja jon, besimi jon në ata që thot Allahu dhe pejgamberi, për ne është milion herë për qind e vërtetë. E pastaj dalim në mahsher. Mahsher çka do të thot ku do të tubohen mbar njerëzit, prej Hazreti Ademit deri te njeri i fundit. Pastaj do të vijë dita e mahsherit, është me të vërtet e trishtueshme, Zoti na lehtësoft. Ja u me të dnu shems, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, a dit do të bjen deli, jo ki del tjetër, por do të jetë më nxeft se ki që është. Edhe do të jetë temperaturë lartë. Kemi thonë disa herë që a dit do të kese vetëm një hije, ajo është hija arshi alasë. Me ndonjë punë që bajmë inshallah e meritojmë të kemi hise në natë hije. Vëllezër të dashur, ajo hije është shumë e gjan, shumë e madhe, jo që s'ka vend. Po a e kom merituar me hi atje? A e kom bo veten, a kom bo dhe një punë të hajrit? Pastaj vjen, si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka pyet Aisha radhiyallahu anha, ya Rasulullah, a ka moment që i dashuri e harron të dashurin? E duam prindin, e duam e vladin, e duam bashorte, na don prindin, na don e vladin, na don bashortja, na don vllau, na don motra, e duam njëri tjetrin, duhet i duam. Po a ka ndonjë moment që do ta harroj dashurin të dashurin? Subhanallah. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë tre momente. Se disa e harrojnë prej dynjo. Plot kemi vëllezër që kanë harruar vllaun e vet. Plot kemi fëmijë që kanë harru prindin e vetë. Plot kemi kojshi që ka harru kojshin e vetë, shokun e vetë. Por në tërsi të gjithë do të harrojnë njën i tjetrin në tre momente. Duke kalu urën e sëratit, kur të binë fletushkat, fletoret, dhe kur të vihen fletoret se vapet dhe gjunahet në peshore. Pra, duke kalu urën e sëratit, Allahu Dhul Gjelal për urën e sëratit tregon si do të kalojnë besimtarët, muslimant, dhe si do të kenë halin ata që s'janë musliman, por kanë qenë munafik. Në urën e sëratit do të kalojnë dy kategori. Muslimant e vërtet
dhe muslimant falsifikat, munafikat, do të hinë në urtë së ratë. Njona palë do të kaloj, qetra do të bjerë. Ndërsa qafirat, mushrikët, ata nuk hinë hiqë në urtë së ratë. Ata shkojnë drejt në gjehnem. Nga se ure së ratit, pra është ure gjehnemit. Për të kalu gjehnemin, do hipish në urë. Për të kalu për shumë dhe lumin, për të hipo në urë. E për të kalu gjehnemin, duhet me hip në urë me dalë atonë. Me dalë në tonë. E mushrikët e Mekës, më falni, qafirat e mushrikët, i dhujtarët e budistat e komunistat e ateistat e pabesimtarët, të gjithë me një kosh. El kufru milletun wahide, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kufri është një millet. Amo jom ki jaj, a jë muslimon jo, nuk jë muslimon njësh i një kret. El kufru milletun wahide, të gjithë ata, asë një nuk ka nevoj të hypje në urën e sëratit, se s'ka ku dalë, aj që ati do të drejtë shkon në gjehnem. E kush dhe të hip në urë të sëratit, thamë di kategori. Muslimant e vërtejet dhe munafikat. Muslimant do të hipi në urën e sëratit. Allahu Dhul Gjelal i përshkruun, o thujnë në përshkruun, insha Allah, thot, jau me tërë lë mu'minine vë lë mu'minati. A ditë kur do t'i shofish muslimant dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët. Yes a nuruhum bejnë e idihim dhe bi ejmanhim. Ata do t'ke një dritë për para dhe onë mbonë, dritë do t'ju bënje. Në urën e sëratit, o shume erët, shume hodhë, shume trishtushme, ama besimtarët do t'ke në dritën e imanit. Drita imanit, drita namazit, drita agjerimit, drita melisalit, drita e leximit të Kur'anit. Kërrejt këto kanë me bo një drit, dhe ajo drit dhe të hecje edhe para nesh, edhe onë mbon. Jes anuruhum bejnë e idihim, dhe bi e imanihim. Bushraku mu ljome gjennatun të gjri min tahti hel enhar. Do të vjen një zanë, mendimet e ulemave jonë se me laqe do të thojnë mygjë dhe për ju. Ju do të shkoni në gjennet dhe do të jeni të përhershëm. Allahu na mundsoft. Wa dhalika huwa al-fawzul adhim, dhe kjo pra shpëtimi madh ti kur ta kalosh urën në sëratit. Wa yakulu al-munafiquna wal-munafiqat tinundhuruna naktabis min nurikum. Undhuruna naktabis min nurikum. Munafiqat që kanë jetuar në shoqërinë muslimane e kanë pas emrin musliman, prindët i kanë pas musliman, në gjyshet e stërgjyshet e kanë jetuar në banesë si musliman, e kanë jetuar në fshatin, në lagjen e muslimanëve, kanë thonë edhe un jam musliman, ama kanë qenë armiqë të islamit dhe të muslimanve. Dhe janë talë me dinin, emnin e ka musliman bre? Po aje ka emnin musliman, po talët me dinin. Aje ka emnin musliman, po njoni thot, po këto feje thot që në sikur partijit politike. Feja dhe për që ka të bëj feja me partijin politike, stakfirullah. Ata munafikët do të thonë, do të ju thonë muslimanve, se muslimanët dhe vazhdojnë rrugë urën të hecin me dritan e madhe që do t'ju ndryqoj. Këta do t'hypi në urë, po sa t'hin pak në mbrendit të urës, do t'ju ndalet drita. Edhe këta do t'ken dritë sa për t'hyp në urë. E kur do t'hypi në bi urë, do t'ju ndalet drita. E qka do t'thojnë tash? Do t'i thirin muslimantë, unë dhuruna në këte bisminurikum, ndali pak mos në zitoni, se neve në undal drita, të marëm pak drit për juve. E në dynjo nuk mirëshe drit për Kurani, në dynjo nuk shkojshe në gjamit falish namas, nuk ndëgjojshe djetarët e dinit, po ti u bofshe gjukac, dhe të pisën për këtë dhe të pisën për Mercedesin, tash këtheu, irgji u vara e kum feltem isu nura, do t'ju vi një zan edhe atyre do t'ju thonë, jo, këtu nuk ka dritë, këtheni prap në dynjo, a dje meret drita? Këtheni prap në dynjo, a dje meret drita? Jo, mo, këtu nuk ka dritë, a thamë dje, a tje ka shpërblim, këtu ka adhurim, sa jenë dynjo, adhuro, bon i badet, bon punë të mira,
Se kur dalim ande, a gjithë skapën mira, plot njërë dhe thonë, ja lejteni, asi kur të më kthejmë prap të falim, ta, ja jo, kryja e po, kthehu më rap, shko, po nuk kthehet më. Qka të bëhet tash? Qka në mërmendja të bëhet? Nuk mund të kalojnë ura në terë, ura e horë, prap nuk mund të vinë të marin dritë, qka tjetër përveç se do të binë në gjehnem? Kjo është. Kur gjo tjetër përveç se do të bi në gjehnem, nga ure gjehnemit në gjehnem, Zotin arrujtja Rabbel Alamin. Andaj vlezër të dashur, pastaj vjen rasti tjetër, bin fletoret, dalim prej ures, inshallah Zotin e letson, e tani, qka tha Aisha, e përmendim, qka tha Aisha radiallahu anha, ja Rasulallah, nësa vende e haron i dashurit të dashurin, tha, duke qenë në ur të saratit, gjdo njoni nefsi i nefsi, kur të bin fletoret, fletushkat me veprat tona, si cili do të shqyqoje ku ka do t'i vinë, në kratë gjatha në të majtë. Edhe gjdo kujt i shkun emni në fletore, i shkun emni dhe në cilin kratë do t'i bjen, filoni në kratë gjatë, kretë qefe pret, edhe i vjen fletore në dorën e gjatë. Filon filoni në dorën e majtë, edhe i bjen në dorë të majtë. Se cili do të shqyqoje fletoren e vetë, askush nuk mund të ashen dështë atë e vladja, ma nuk ka, nuk është i interesu. I intereson nefsi i nefsi. Njoni pre ulemave, pre selefit, kure kishte pa borën, kur ka ra borë, a i tha qante. E pse qante, pse bi borë? Se këto fjuqat e borës, kur binë, mi kujtojnë fletoret kur do binë. Fletushkat. Qashtu do binë. Edhe çdo njoni do ta merr fletoren e vet. E pastaj do të maten në peshore të drejtë, se vapet dhe gjunahet. Atyre që do t'jepet fletoria në krahun e gjatë, në dorën e gjatë, ata janë të shpëtuar. Ata që do t'jepet në krahun e majtë, ata janë të dënuar. Mirë po flasim tash për musliman. Flasim për muslimant. Vëllezër të dashur, në të botën tjetër ka dy, farikun fil gjenne wa farikun fil sa'ir. Një grup për gjenet, një për gjehnem. Gjenetlit janë katër grupe. Gjenetlit janë katër. Grupa e parë janë ata të cilët dhe të shkojnë në gjenet bigajri hisab, transit, drejt, as pyjtja, as përgjigje, drejt në gjenet. Allahu nasip në bëhë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o Gjibril, pre umetit tim, sa janë ata që do të hinë drejt në gjennet? Tha, Allahu dhu gjelal të banë selam se të ka dhuruti një numër bukur të madhë pre umetit tëndë, 70,000 do të hinë në gjennet bigajri hisab. A mjaftoj ki numër për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Shqitjoni vlezër të dashur, sa i kujdeshëm ka qenë pejgamberi për ne? Në atë numrin 70,000 janë të gjithë familje pejgamberit, të sahabët, e ato që kanë marë pjesë në luftën e Bedrit, e ato që kanë bohë hijrete, 70,000 u kry, që to i ka njofë pejgamberit, që to i ka dash, që to i ka ndihmu, jo. Tha pak o Gjibril, 70,000 për umetit tim pak, luta Allahum dhul Gjelal, ta rrit numrin, u drejtu o Zot, ja Rabbi, pak jëmë për umetit tim 70,000, rritë ma pak numrin, për umetin në vëdhezër të dashur, pa njof pa dit, umeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai ka qenë më i kujdesshëm për ne dhe se ne për vetë vete. Allahu dhul Gjelali thot Gjibrilit, baj selam, se për gjdo njonin për qatyn e 70,000-ve i ka edhe 70,000 herë. 70,000 herë 70,000. Gëzohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por nuk tha boll o Zot. Po mo u ngushtou, nuk i tha edhe një herë o Zot çto ma numrin. Po tha elhamdulillah. Grupi i par janë ata të cilët do të shkojnë në xhenet tranzit. Grupi i dytë, ata të cilët do t'i marrin fletoret në krah të gjatë dhe do të kenë shpërblim që mbas fletoreve të nisen për xhenet. Grupi tret quhen Ashabul Araf. Ashabul Arafi
janë ata të cilët me pak gjunahe Allahu Dhul Gjelal nuk i fut në gjehnem për disa gjunahe të vogla që nga gafleti s'janë pendu, s'kanë bo taube, do të bëj shefat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të ndërmjetsoj, teme shefatit është bukur e gjerë, Allahu na mundsoft. Prandaj duhet bëjmë dua, o Zot, shefatin e pejgamberit na bën nasip. Duaja kështu duhet t'jese. Ja Rabbi, shefatin e pejgamberit na dhuro. Jo t'i drejtomi pejgamberit, ja Rasulullah na bën shefat. Shefati është prej Allahu Dhul Gjelal, dhurat është prej pejgamberit. Për ta gëzu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu Dhul Gjelal do t'i thot, ti lutu, unë do të përgjigjem, se do t'ikin kret pejgamberit, do të distancohen, askush nuk i del Zot kësaj pune, përveç Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, jënë grupa e tret, ata të cilët, me shefatin e pejgamberit, do të vanohen pak, nga hyrja në xhenet, po prap do të jenë banor të xhenetit, Zoti nasip na bof. Pastaj vin grupa e katërt, Zoti na rujt. Prej ato do të jenë grupa e katërt, përsëri flasim për musliman. Qafirat kanë shku, munafikët kanë shku. Janë ata të cilët patjetër të hinë në pastrim kimik. Patjetër. Taube nuk kanë bën, shefati pejgamberit nuk i përfshin. Subhanallah, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, terki salati thonë ati njeri që hiç nuk falit. As për bajram, një sejde nuk ja ka bo Allahu Dhul Gjelal. Me këmë të veta nuk ka bo, vaki nuk ka ndodhë që aj me këmë të veta të hinjë në gjami, vetëm kure kanë fut në tabut. Unë çuditem, nuk e di, subhanallah, aj tan jetën nuk ka hinjë në gjami, ta një borgjë jo, ne bëjmë borgjën ton, a mësia mërmendja që ti në qerve, që nxerrin gjenazen të gjamia, gjemati ja falin gjenazen, disa antarë të familjes rrinë që gjë largë. Po pse keni prunë këtë tash? Pse keni prunë, që ja falin gjenazen? Po çka do t'i bëjnë namazit që ne ja falim? Namazit gjenazes që ne ja falim ati, ne lojmë borgjën ton, se kemi obligim që ja falim gjenazen, se ati nuk i ban kur far dobije. Nuk i ban dobije, ai vetë nuk ka ranë sejtë, qka di ban? Subhanallah, jonë punë për të qëdit. Andaj, terki salati nuk e meriton as shefatin e pejgamberit sallallazin. Ndërsa, ata që kanë falë namaz, po edhe kanë shku me gabime, nuk janë pendua, edhe do të hinë në gjehnem Zotin arujtë. Edhe do të lahen gjunahet. Edhe ata gjehnemli do dalin grupe grupet, duke u pastru, hec. U pastru ki, qka gjunahe ka pas? Hec, hec. Allahu Dhul Gjelal do t'i thot drejtorit general të gjehnemit. Nxjerre nga gjehnemi çdo njeri që ka vdek me iman. Që ka ndru jetë me iman, nxjerrë nga xhehenemi. Edhe ajo mishde do t'jepet pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, t'ju thotë dilni nga xhehenemi. I fundit që të hinë në xhenet, o vëllezër, i fundit, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i fundit, kur do afrohet te dera e xhenetit, do ta shef xhenetin plot, i mbushur. S'pas ka vend, ja Rabbi, unë erdha te dera e xhenetit, ama nuk ka vend për mu. Allahu Dhul Gjelal do t'i thotë, o filan, hinë mrenda se për ty ka vend sa dynjoja. Ta shflitet për të fundit, pa ato që kanë him ma herët. A i fundit do të thot nga jo që nuk beson, do të o Zot, mu më vinë keq, ti i e Rabbul Alemin, ti nuk talësh, ama në këtë rast më duket se talësh me mu. Stakfirullah. Si ka vend sa dynjoja, a unë e shofë se i plot i mbushur, dhe nuk ka vend. Hinë o robim, hinë mrenda, se për ty ka vend sa gjithë dunjoja. Për cilin flitet? Për ata i cili do të hinë i fundit. Para se të futet në xhenet, ka një dush, ma ul haja. Aty nëherë do të pastrohen, ata të djegur, subhanallah, të djegur, do të pastrohen nga i ujë,
i thonë ma ulhaja uji gjallëris, që do t'a kthej trupin e vet në gjendjen që ka qenë bile dhe më të mirë, do bëhet edhe më i bukur, edhe më i mirë se ka qenë në dynjo, nga se ai uji do t'ja rikthen bukurin, do t'ja kret komplet, edhe do bëhet më i bukur se nuk mund të hinë në xhenet çashtu, i djegur, i raskapitur, por do të hinë në xhenet të gjithë ata që kanë ndruaj me jetë me iman. Xheneti, o vëllezër të dashur, ne kur flasim për xhenetin kemi thonë edhe e dini, mala aynun ra'at wala khatar ala qalbi bashar. Në xhenet gjërat që si kemi ndëgjuar, zëra të bukur, gjërat të bukura që s'na i ka pasyni dhe gjërat që s'na ka shku ndër mend, mundohemi ta imagjinojmë xhenetin, ama larg jemi. Sido që ta imagjinojmë, të thojmë xheneti është kështu, e lumenti është kështu, e pallatat e villat e pallatet e xhenetit të ndërtuara nga ari, ka një kategori të pallateve, të shtëpive, të banesave të xhenetit, që çdo njoni do ta ketë pallatin e vet, do ta ketë shtëpinë e vet, çdo njoni. Disa janë të ndërtuara, të ngritura nga ari i pastër. E disa do të jenë një tull nga ari, një nga argjendi. Kështu janë të ndërtuara, para mendosi si do të jetë. Mos por ushqimet e xhenetit, që do ta marrish një në vend të asaj tjetra, nuk pakohen mirësitë e xhenetit. Frutat e xhenetit, ushqimet e xhenetit nuk pakohen, se po të pakohen, thënë, a, ma ka dalim, jo me bo, mo se, për veç kanë fillu, të mbarojnë, mo, të përfundojnë, na? Jo, adje nuk ka fund. Do të marsh një tjetra në vend. Ka deshtë polemizojnë një mexhusi, mexhusi janë ata që e adhurin zjarin. Edhe ka thirë imami Azamin, edhe i ka thonë imami Azam Ebu Hanifes, rahimehullah, ka thonë, pse ju forë një kështu fjalë? Thoni, do të marin nga pemët e xhenetit, nga frutet e xhenetit, do të hajnë xhenetlit, edhe nuk do të pakohen. Si mundet kjo? Ka thënë, po mundet. Allahu dhul gjelale ban atë që ti sta mermendja. Do marin xhenetlit, do hajnë, do pinë, po nuk pakohen. Ka thënë, nuk mundet. A i ka pas zjarin të ndhezur. Edhe imami Azam ju ka thonë disave, meni nga një letër, diçka se për të ndhezë, për të marë zjarë. Edhe shkojnë ato njoni, përshme ka marë një letër edhe shkojnë të zjarit. Tak e merë, letër u ka ndhezë. E na i kjetëri, edhe i kjetëri, edhe i tha, a murën zjarën prej zarmi tënë të këto, a murën? Tha, po murën. Tha, jo së paku. E, po që kështu nuk pakohen, tha, edhe të mirat e xhenetit. Subhanallah, me gjusi, me që këtë shembul, e pranoi Islamin, tha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Me këtë shembull të Imam Jazamit. Pra zjarri, kur merr zjarra, ma pakohet, çashtu nuk pakohen mirësitë e xhenetit, Allahu nasip në botë. Duke qenë në xhenet, o vëllezër të dashur, do të shndrohet çdo njoni prej xhenetlive, pa marr parasysh në moshën që ka ndruar jetë. Një herë kur dalin mahsher, do të takohemi me prindet e gjyshet e ata e me vladin e si kanë ndru jetë e kret, ashtu si kur kemi ndru jetë në qatë mosh, në qatë fizionomi, dhe do të njifemi me zvetit e gjithë, do të shëndrohemi në moshën 30 vjeqarë, të ri, të gjithë banor të gjenetit do të qenë të ri, gjyshi, stërgjyshi, baba, nona, gjyshja, ti, nipat, mbesat, të gjithë një moshë, a më do të njifi me zvete se do të shifemi për para. Subhanallah. Pra në moshën e Isa ut a.s. ka thonë pejgamberi s.a.s. banorët e xhenetit do tjenë në nalësin e Hazreti Ademit. Hazreti Ademi ka qenë një nalë. Do tjenë në fuqin e Hazreti Musës. Hazreti Musa, Zoti ka dhënë shumë fuqi. Do tjenë në bukurin e Jusufit a.s. Do tjenë në moshën e Isa ut a.s. Në çfarë morali do të jenë? Do të jenë në akhlakun, në moralin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Para mendo, të gjithë banorët e xhenetit do të jenë me moralin e pejgamberit. A ka mundësi të ketë idhnim atje? A mund të idhnohet dikush atje? S'ka dhe pse të idhrohet. Po edhe nuk mund të idhrohen se do të jenë në moralin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Vëllezër të dashur, kur flasim për bukurinë e Jusufit, ulemat kanë konstatu, sahabët kanë konstatu se pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i bukur se Jusufi. Me të pyet dikush, kush ka qenë njëri më i bukur?
Në minëherë në shkon mendje, po Jusufin, Kur'an është përmendi bukur, i kanë prej durët ata gratë të qeru molla. Subhanallah. Po pse pejgamberi nuk përmendet si mai bukur, se bukurie pejgamberit ka qenë e kambulu morali bukurin e ti. Morali. Andaj sahabiu thot, shkonjim thot une rrugës, vinke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hona ishte 15, më edhim në hona kur është 15, kjeli i kthel, thot vinke pejgamberi kënde sallallahu alaihi wasallam, thot vallahi, e shikonja honën dhe ftyrën e pejgamberit, ftyrë e pejgamberit ndryqonte më shumë se hona 15. Kështu bukuri i ka dhonë Allahu dhul gjelal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por morali i ti e ka mbulu edhe bukurin fizike. Pra, ku ka më mirë se të jesh gjennetli për posa sa ushqimeve, saltanateve, villave, pallateve, familje, s'ka smundje, s'ka vdekje, s'ka trazira, s'ka telashe, ama në nalcina Ademit a.s. me fuqin e Musait a.s. me në moshën e Isaut a.s. dhe në moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu inshallah o vëllezër të dashur na bën banor të xhenetit. Ne e dimo, jemi bindë se ne nuk jemi ata që e fitojmë xhenetin, por ne duhet ta fitojmë razillokun e Allahut. Ne duhet me punët tona të mira dhe duke u shmang nga të këqijat, qofshin ato vepra, qofshin fjalë, qofshin lëvizje, ne të jemi të mirë edhe të kënaqet Allahu me ne, të jesh i kënaqur. Pastaj xheneti është puna e Allahut, është dhurata e tij. Dhe për fund ju e dini. Shpëtimi dhe mbrojtja nga xhehenemi është me mëshirën e Allahut. Hyrja në xhenet është me dhuntin, dhurat, bakshish i Allahut dhul xhelal. E gradat e xhenetit janë sipas veprave tonë. E atëherë mos u çudit. Si be që gjinoni më nalt se unë, o vllai dashur. A mos unë më shpesh këmë shku në gjamikëm, po ndasht ai natën në falë pak më tepër. Unë kam agjëru kështu, po ndasht ai ka agjëru, po s'ka të regu, flasim jashtë Ramazanit, jo për Ramazan. Edhe kështu që gradat e gjenetlive do t'jenë si pas veprave, e për fund shembulin që e kemi prunë. Si kur një njeri ka bën një palat, edhe dënë t'ja dhuroje një dashamirit vetë, ja jep hedije, ka palate, është i pasur, edhe pse tash është problem me boba ki, tash në zamet, nuk ndodh kollaj, po ka njerëz edhe mo. Edhe njoni ka ndërtu një pallat të bukur, luksuz, të modernizuar, edhe do t'ja jape një vllaut vet, dhurat, hedije, thot o vllaj dashur, eshe këtë pallat, a të pëlqen, po be vllaut, si jo, e gëzof, ja pash hajrin, po, po inshallah, ja, se unë e kombon jetë të ta dhurej ty, të ta jap bakshish. Allahu që përbleft, o vllaut, Zotit razikoft, ama dostjem, vlajem i dashur. Por me fitu ti këtë palatin, unë ta jap, a me ka një kusht. Cili është o vla? Qelsin e derës, hyres, kryesore, ti duhet ta paguish. Ta mon vla, nuk ka problema, për qelsin ka mbet puna. A mund thëm ka do hajlaza, diçka njone, diçka mundet me thonë. Po në basi e ke bon palatin një jetë, ase po mëjnë e qatë qelsin, më mosu korita, se ki nuk donë, shif, ki nuk donë, o vla. E a i menquri do të thotë, po vla i dashur, nuk ka problem qelsin, nuk kryjë kjo punë, faleminderit, zoti që përbleft. Dhe shkon e blen qelsin edhe hinë në palat. E pse me blen qelsin? Për sëri kjo është me dobina ati, se do t'i thojnë njerëzit, shokët, ato që e njofin, abe ti këtë palat, ase ke ble, ase ke malbabe, ta ka dhonë filani, po be vla, ki ma ka dhonë palatin për qelsin, unë e kam ble, hajtë hinë pa qels. Për qarujt këti pak ftyrën, për qarujt nderin, e kushtë zonë ta ble e qelsin, që ajtë thote qelsin e kom ble une. E ta shkosh po e në tajon, mesajji, të gjitha veprat tona, prej shahadetit, e namazit, agjërimit, e hajratit, e gjithë punët që mundohemi t'i bëjmë ne, të gjitha o vëllezër të dashur në krahasim me xhenetin, e dini sa kushtojnë? Sa kur qelsi. Qaq, krejta këto kushtojnë sa kur qelsi. Pra ne të mundohemi t'a blejmë qelsin. Cila është ajo t'a bëjmë razi Allahun dhul gjelal, e Allahu do t'na dhuron nga mëshira e ti, dhuti e ti, xhennetul firdausin, inshallah. Dhe zërë të dashur, pra, sot e për cilim
ma na ka mbet vetëm iftari, ma nuk kemi as taravi, as syfir, as ligjerata, po do të kemi inshallah, po kështun këtë formë që kemi kalu këtë muaj të bekuar, ka ndriçu xhamiat e qytetit, në çdo xhami ka patur ders, kun dre, kun iqindi, kun taravi, elhamdulillah, kështu që të jemi në kontakt me veprat e mira dhe të lusim Allahum dhu gjelal të gjitha të veprat që kemi bo të na i pranon, gabimet tona që kemi bo gjatë Ramazanit Allahu të na i mbulon dhe të na bon për atyre që të shpresojmë mirësinë Allahut pra të na bashkon në Xhennetul Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.